telefonin, unë s'jam konë aty. Veç flitet. Kap telefonin Joe Bideni, Hashim, pse shkove u përkule te lapidari i shkive në Grackë, edhe the terroristat, do të në para drejtësisë. Dëgjo, ja, ja, kjo ja, ma shumë se vërtet. Po jo, për shka në dëgjo, po dëgjo. Tha unë, unë tha jam demokrat, Hashimi. A demokrat po. Po mirë, për fotografin me Putinin, çka lype me fotografu? Unë fotografona me krejt kryetarët e botës, po, po. o Joe Biden, faleminderit që më ke bo president. Hashim, me krejt fotograf, me Putinin jo, unë e du me krejt, Hashim jam me mu, jam me Putin. O Joe Biden, unë jam kryetari i Kosovës, faleminderit po, që më... Po, mos ta zgjasmi shumë, po. E, dëgjo, e çka boni, shumë, po. Joe Bideni i kish thonë me telefon, supozohet, unë po? s'jam konë aty. Çka i ka thonë? Bëni gati koferat në Hagë, Po. Edhe erdh aeroplani Amerika, e ka marrë. Po se qashtu ki qef ti me denu Hashimi atje. Po leje bra punë shumë. M'u denu atje. Vallahi shka e të fol krejt janë pollovra. M'u denu krejt janë që ki qef ti qashtu. Unë të ngova. E qysh kam qef unë? U bon, qysh ki qef ti mos u bon fkorë, se ti nuk je tu po qef mirë. Unë shqip po të fol. Ka dalë se po më duket, po më duket. Unë vjen keq që je n'veshë kombëtare. Po më duket doni mu rreh sonte. Ha? Mu më vjen keq që je n'veshë kombëtare. Vallah veç e kam shok se pa rreh se kisha lënë. Vallah veç e kam shok. Vallah, pasi faleç? Ja, për për Vetëvendosje ta, jo me këta, me qët gisht keq qështu i thilli. Vetëvendosje ku marr erë me Albinin dy muaj ku më het, këta dhe emrat i kanë përçullt krejt, edhe mbi emrat e përçullt. Dëgjo, he, nuk më me krye. Krejt janë pabesimtar. Në PDK ka besimtar. Ruaj se ma i vjetër është për të ta jep naj naj goditje. Ja, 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 ja. Po ma lesh, mos më ndërprej. Unë shqip fola. Hashimi mu denu atje, na bje hije keqe krejtve. Po jo, po për çka mu denu? Ha? Kur kanë krejt janë rrenë akuza false janë fals në Hagë. Krejt me Beograd i kanë bon lidhje po, se ku më. Baca Shukri, si shumë jetë e ko, jetë e ke shumë Hashim Thaçin unë mas skenës Berat Buzhalin musafir e kam sonte. Qysh qysh? Berat Buzhalin e kam mas skenës. Ruje mos e mos e ke shumë Kush je Berat Buzhala? Mas skenës, ruju. Ku? Mas Ja Berat Bur Berat Buzhala burrë i mirë. Kush? Ja ja. Hashimi? Ha? Hashimi? Hashimi edhe ma i mirë. Tu tash ka zvan. Shqipim të fol. Hashimi mu dënua që na bi hije keqe krejt shqiptarëve. E vërtet. Nëse ka vra shqiptar, nëse ka vra komandanta të UÇK-s, nëse ka vra ushtar të UÇK-s, këto do të me dënu. Unë s'kam fakte. Dreni Sali, po, qysh më, Dreni Sali, qysh më dëshmojnë, ishalla nuk a qashtu. Po le be Dreni Sali shka me Albinin. Ha? Nuk ka Dreni do lapera me Albinin shka janë. Jo, jo. Se? Asnjë e nuk ka shku me, me, me dëshmu atje. Asnjë. Po, Allah, Dreni Sali, Dreni Sali, Dreni Sali. Hashim Thaçi nuk ka kap kurrë kom me vra shqiptar. Kush? Kjo rreno. Baba s'babgjysh. Gjithë janë konë një fetar dhe atdhetar. Mos folni me hamendje. Dreni Salit unë e shqip po Po lequ Dreni Salit atë janë laperë. E në qoftë se rrejnë, Dreni Salit... Qa ta shi rrejnë, në dhe i Dreni se s'klajnë për më laperë. Su Dreni. Dëshmitar, sidomos gjyqin e Hagës, nëse rrejnë, ata burgosen. Por... Prej krejt politikanëve, ma të pastër se Hashim Thaçin, as ka pas, as ka me pas. Ma të zgjumë se Hashim Thaçin, as ka pas, as ka me pas. Për shka e lanë krejt, ma të rivin. E pse tha, ma të rivin në shpallë pavarësinë e Kosovës, për shka? E, e, e zgjedh kush do me fitu, Baca Shuk, simas teje? Ishalla fiton ma i miri. Për, kush, simas teje, kush po fiton? Po dihet ma i miri është Albini Vetëvendosja. E Albin Boba që po thujnë, apo ja, qysh? Albin Boba. Unë e Boba e kom pas Rahman Retkocerin. Po, a? Qyre, është kjo fjalë. A pse Albini s'pas ka flenë me nonë të ja, këta që i thënë Albin Boba, Albini pas ka flenë me nonë të kejti. Ky apet ma i mirë, shyqyr, se e ka uniformën e nuk foli Albin Boba si tha, më vjen mirë. Albini ka fjetë edhe flenë, një gjo. Ky e ka dhe një të mirë. Ha? Ky. Vallahi e ka një djalë, ma musliman, ma shqiptar nuk kom pa të mirë. Shumë ish njeri i sjellshëm. Po ky akuzon edhe ata dhe mu. A unë e falenderoj edhe kam me marrë, kam me thirrë me ja qitë një kafe. Ane, u kry. Po jena te politika. Ha. Ha. A, a i falte pesë vakte ta? Po. Pesë vakte ta? Pesë vakte. Qyre, kjo është dëshmitar. Po. Unë përpara te kom me shku në xhenet. Ma s'pari, hej, Unë pe krye, unë jam ma s'pari me Vetëvendosje, nuk rrej, nuk tradhtoj, nuk vjedhi. Po, A ti me PDK, ga, unë e ti kena me dek përpara qitina. Ti kur deksh, ti ki me më gjetë mue në Po, xhenet, nuk në xhenet, ma e në Po, edhe bile më ka thonë këshilltari Albinit ki me konë xheneti. Qysh? Këshilltari.